Rob. Kena hy kundravajtje, po vari kari. Ba nënë motër. Po. Pa e njofin makinat ose e din që jam unë ta rob të motrat. Na ka bo zoti risk rob. Qa keni bo, mirë keni qenë me shnet, do mërzi, qa motori ka që kjo? Jo, 43, AMG. Ja, motër, si ajo që kisha atje, unë atje, qa është ja, drejt në Budapest, ma të shqiptarin e fjerin, nga jeni mërgjin? Unë jam nga Elbasani. Qa, o, rob të motër, Elbasanlik, vdek familja i du fort rob të motrat. Jo se po ta jetë ishe dore, po rob shpiun e kam thonë 100 herë se Elbasanlik kam bo burg edhe në Francë, unë ja 2 vjet me njonin rob. Po. Po rob. Sa u largova thot ti. Po do rrimë të shohim të bë kismet zot, se ta ketë bë zoti risk. Unë rris, ç'tash më keq do iki prap në Gjermani, nga Gjermania kalim në Spanjë. A ne nga Qonera. Po rob të motrat, ka dale dale. E, po shia motër shqiptarët kapëm ne o vëlla, rob, ja u ka bë zoti risk vdekshin rob. A thuj mashallah. Shinane motër, mashallah, po kur thamë ka bë zoti risk, e po them me gjithë zemrën. E, veç atë rripin aman. Po, po, rob të motra, se për të kjo rob shimja. Leva i pala atlete, ma atlete motër shime. I kanë sakatu këmbë, mërë burr, ja shifsha motra. Ne tu për Disha. Ka lanë ai taksisti vari kari. Rob të motra. Po për E thash më më isha të Benz, thash vari karin taksist. Po nga Benzi e njoftën që isha aty. O fajo Flori, trujt zoti. Do kjo taksista këto plak, se këto i shi motra kontrollojnë gjithë Brukselin, se duken, si i shive motrën pjell, o rrotkaj, ja ka po zoti rrestin e. Taksist. O, rob, të more mend rob të motra, mëzu makina. Po. Hes ke shpejt të plak. Po qa bën në gjë çuna këni mirë, ha? Mirë, qa Rahat, ha? Si që nga pse i Benz jam kështu, panoram, pa i vari karin 20 mijë makinë. 2024 kjo. Kjo, ha? Po. Rap 2024-s na e ka bo zoti rris, sa e mojmë që të mjetë nënë mot 2024-s, full option, 4300 AMG, rap të mos si si janë, rap të, a si ta mo nënë mot të bëthën në Qa zep. ngjyre do të kuqja, blua. Droj, që e motën, bënet blu që ta është. Që ta ndrojmë blu nënë motër, kur na ka bo zoti rris, që me taq. Me të prek me rap të motër, ta e shef. Kur vinë të njëjtë, vinë për heri. Super makinë, po makinë që jam motër, 100.000 euro. Shkërdheja rap, që si ndryshojnë ngjyrat rap. Qa do zgjidhe vetë. Shi, a kjo që nga ngjyrë eksituese rëp të motrat. Elbasania bab. Qa vjen, me Elbasanie? Po, nga Kalaja. Ah. Që ja rap nënë motë, po në Elbasan lig ju, rap shtëpi e dy gurbar si lejnë. Po për Kuksian. A Kuksian, po unë jam një Kuks, mos ja shi motrën pjellë, kam dajt Kuksian, i kam super fuqi. Ju rujt zoti, respekti, përshëndesim Kuksian nënë motë, kudo që janë. Janë çuna rap të motë, gardera, stajnë besë, linë jetën që aty. Gjithashtu Elbasan lig, që janë çuna tamam. A lot of haters do talk a lot, but Respekti, barely see me përshëndesim, when I'm yo, throwing yo, go, go. E ke hangër, thot njëri tani, o më rruf shmajnë e karit, më Ja, hangsh ma, bash se karit. s'janë nga ato Po çuna s'janë do me mërë rruf vari karit. karis, se to si kanë vu gjonën të rezit po bysim liqe. Pa, pjell motre! Se miku zoni. Ja, më, se ati këtë kurvët, mos ja shi mo, sa tor për burë. Qa turp, ma hajde të shohë shqiptarët që i ke në Tiranë, i ke gjithë aty. Vanë Europë, që ta se bëjë si të vështirë jam Tirana. Po, aty ke rjesht. Tjo fos karin, nënë mund me Shive sa, lejf sa hap. dalësh aty, ti shive kur të shifen gjitha. Vanë Europë, Ose do thënë, hajde. Nënë për motër Tiranë. pa lek i thom, Pa bëj lek, fullor. po, gjithë. Po rëp të motrat. Rëp të shtëpisë apo se kam rrujt karin e kam bot toll. Ato që shef në verë të bloku i ke gjitha këtu. Pa me ku i kena Elbasan lik të bab. Ku i kena Elbasanin rëp të motrat. Ku i kena Kuksin. Edhe Pukës, e më thonë ka Puka këtu. Një puk jam mof. Ban rëp të motrat, qa veni? Zantar. Ha? Ajo. E, prit, Lulli. si pa. A do e lidhesh atë këtu? Qa veni? Prit. Edhe unë nga Elbasani, qofsh mirë. Me koleci. Koleci, po ti paske për i fshatit tem, më shoku. Po pra, Për i xafit. për Zanthi. Po të thashin ka, paske njëri tem mër dreq. Qërë doli njëri jem. Po ma ngën bes, o daj, o daj, ku jeni e? Po ma ngën bes është njëri shtu prej Kuksin, anë e motër, një fshati. A mos jam për babin. A, jo bare, si shive mo, s'pi bare në plak. A the, S'do bërë. mos mër burrë, jam top pa pi. A e kena tonin o vëlla? Nane, motër nuk e pi, rëp shpje qa gjelata. Jo, Kali. Kali, qia, motër me vazhdu me bo si kali, rëp. Po prit se Respekt, a kupton për Pukën, për Kuksin, për gjithë veriun, Shqipërinë e mesme dhe jugun gjithashtu. S'do bëjmë atë dallime tani se gjithë i kena shqiptarët tonë, ka njerëz sa dush. Tash i deri individa legena, s'kena çmë i bona, s'më shajm këtë krahinën. Se shesit përpjek zoti, a kupton përpjek me Elbasanin, përpjek me Gjirokastrën. Nuk mund thotë Gjirokastritët janë për shembull këtë këqij. Se del një anë tak Gjirokastrit, s'ke fytyrë mi del përpara. Po e lidh ajo. Që me muzikë. Po. Po, prit se do të nxjerrim atë shokun tonë. Hiqe kapuqin, stresin, terror, terror, o streso, përshëndesim rëp të motrat, nënë e motër, Ato çuna. përshëndetje quat nga Elbasani, si ku i ki Që përshëndet. Që atëherë në Simonis. Në Simonis. Ma ato quat si ki pas nejtë në Simonis, unë e di se si ishit unë, po do të vi haberi. Edhe përshëndetje quat nga Elbasani, Kuksin edhe Pukën, a more vesh, se rëp të motrat bëj disk. Ka fol mbrëmë ta deli mirë rëp shtëpinë, ka deli keq ke stresi. A rëp ne, kanë dalë pak nomi për keq, po hajt s'ka gjë, se kur gjaja po kështu ja po ashtu ha bes. Nuk kam bes në një. Kështë thot për Metin Hysenin, por pa të Met Hysenin. Po pse më buku që ke pjellë motra, më bëj të qifsha. Dori që ja. I bashkova. Që ke komshi thot njoni, im kalajs. Qa thot që qenga? Komshiu im kalajs. Im kalajs. Pse kush është kalajs? Una. O, me pa krejkusin rëp. Po ma ja ku. No, në mos bëgja fosu, aja si qenga kjo, shi më... O, vlla, shi që makinën vdek familja. Shive, shi si hapet tu nënë modë, pap del krejkusi. Nënë modë na ka bo zoti risk. Shive rëp të motrat. Shive që të mjetë nënë modë, sa e morëm që tash 4.8 që AMG komplet full option 2024-ës. Sa ka dalë nga fabrika. Okej, në rregull, vesh vënë tash ti zhurmë. Hajde në Rrogozhini, shive në motrën, unë jam në Belgjik. I përshëndesim gjithë shqiptarët që janë në Belgjik, respekte. Shive më vlla si janë nënë e motrë, që shive me YouTube, me gjona. Rëp të motra që ta vetëm televizor e kam pa qitë makinë. Më rëp të motra. Unë isha me 63 në Shqipëni, jo plak, po si kishin këto opsione. Pse s'punon si ki karikus, o vlla? Punon më. Nënë e motra. Ah, Se ke tërhej shumë. e pas të trek shumë. Shi si ku dale stresi që do kak malli. Shi si del stresi. Kush ka hedh parfum Tom Ford? Ja ku i ke më vlla, çfarë? Veti hedhi pak se mos shini pjesë ti mos na vjen era si atoll. Na, hi. Vari kaj, na ka po zoti rreskër. Për di herë. Të hedhi pak se më kap krye të rëpt. Ha bërë stres, dil. Prit se sa shu internet ku jena. Ku ta lishta? O e, si që. O çuna, e rrini mirë mrapa jo. A rëp të motët, a është hapësinë se kom mësu me të benzin tem është ngusht. Rëp me thonë drejtë me qitë pjellë të ta. E, me thonë drejtë me qitë makinë në mot, ta kishim kap në një super pjellë si ta është. Dinamika të drejtë kuqe, pa hajtë ikim që shirë. Hec për ti shoh një. Jo se, në e motra ka pillat mirë shqiptare. Pa shishe tu hang buk aty. Kush, kam hangri, kam shirë, pse është të vdek, o plak. Edhe na ishim tu hang, veç kur e pash. Po ishim. Ah, ju bof mirë. Nga, respekte nga qërreti, drejt zotit. Ta shi nonën, thonë, o ta shifshi nonën, të ta shifshi motrën. Shifsha rëp në pjedh, rëp shif. Motër shkërdhim. A ke vend ku me fjet? Po më vlla, kam hotelin Shia rëp mes qendrës. Full option. Shia motër si dhon burgu ishte. Na, Me hape zi- stres. Shive, o.